Ço thumi se na ran ato, na ran ato. Na ran. Kom por ti kputi 500 çe për domin tashi, që ti bosh me ti ato extension atë sem çmene. Ma vërtet. Hajt. Tashi ti zot ni, si ti shikon? Mi ke ra makinës aty, ma ke bë lamarinën cop, ma ke bë grop. Una! Papa ti, ti sepse ti hece I njetro, e në ma ke bë lamarinën cop, cop, cop. Ja, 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 ja. Ti mre mu nga mrapa dhe unë s'kom lëviz I centimetr nga veni. Ja, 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 ja. As edhe një milimetr. Ja, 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 ja. Ore ti, tashi, ti do m'pagush mu I 500 që për domin me t'mira, apo do që t'vi policia e t'mi apësh me t'këshia? Qaj, të thonë ti me asi cent nuk kom e t'don. Që që, borë, kekan italian, fliskan me cent. Shua. Tashi, atë 500 që euro do m'aj apësh ti mu, apo të t'këpusun të? A, dhe lejthi, e se t'apa të shërojun. Ha! Makinen që s'ta kena për plas, është 100%. A që ke me I dha 1.000 euro në dorë, ashtë 1000%. Një sekundë burë se fliskan për qentro këta. Hamaj? Ta pa të tëftoj unë ty tash. Hamaj? Që kam për t'i pagu edhe për t'i ba extensionat, ashtë 100%. Qa dhë ti, maj? Pa qa për na duen ne maj extensionat e tu, extensionat. O ti, taljono, tashi, do mi apësh ato legët I mua për s'kege halën. Ja, nuk kam e dhonë, asi gjo, I qfare, unë dori do presë policin. Shumir, pa. Ta pa presim edhe na, ta pa presim. Nja, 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 nja. Qa policia, si s'ka pakuj taksa të makinës. Shumir, ta pa ikim, pa. Po fu shumë, jo, jo, këtu do rrim, do e presim, po ishte mirë të mërshim vesh me njoni tjetëri. Ja, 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 nuk ka nevoj, një ku po vje zët një polici. Hajde, hajde zët një. Hajde, sharon, ka pun. Shifi. Amaj. Si ka lodhe, shifi? Mirë, si e një dhe. Qe ke lodhe, qik, qe ke lodhe, qe ke dirësiti, qik, ja. Shifi e jërë se këtu mrapu nga mrapa, a këpto, shi qatë domim ka bo. Pas që fjetë tur pjumar me se përka që më thiri I mua? Po të shi? Je pjumar paret aty, e ne, hajtë, levit, sa të detyruat e? 500. 700 se, o gjithë mrapa kolpi, a këpto. Shumë, jepi paret e ne, hape venin. O, ja, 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 kja është ti po drejtësi me të mënë. Pa, të është ti Ty, zoti policë, ti mshin djerëset, po ti ke ene këta pantollet, a, që I ke tanë pluhun, e ne duhet me I pastru ka I qikë, se kymra mu ma boni lamarinën grobë. Falem në, të shi, nga këndvështrimi, brej këndvështrimit të Skënderbeut, do të thotë se ti ke drejtë. Ta. Po, së salik detyruat kjo? 700! E, 1.000! E bra! Jepi pare, shpet, jepi pare dhe një hape rrugën. Hajt! Shifi, shifi e këtë këndvështrimin e as drenit, se... A I mra nga mrapa mu, a kuptoj, ka a I fajnë. Au, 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 au! Qa bën, me? Jam shumë I hapur për këndvështrimin. Po, nën? Jam shumë I hapur, këndvështrimin jot ka drejt. E në këndvështrimi jo të ka drejtë. Jani me jetë drejtë. Ato legët... Na, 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 për në nërëshoj këndvështrimi, maj... Pu, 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 a e ke portofolin me vete? Po se kam mërë I burë, kam lanë shpi. Po ku e ke lanë, maj, të shkullu, se na fike? E kam lanë shpi, ja. E kam lanë shpi, se s'kisha që me basë, e vëgjë 200 kisha. Au, jemi parët. Au, ta si, me e regullu këndvështrimin, Shifi! Hajde, shefa! A tapini kafe aty, ta plecojmë I qika të proces verbalin bugurënë. Hajde, ta plecojmë që këndvështrimi ju I fitoj. Këndvështrimi ju I është me I drejti. E në italionaj, e në do me fitu me korupcion të tu, e. Pa pra! Pa pra! Hajde, hajde, hajde!